Surja El Hujurat Dhomat Me emrin e Allahut Të gjithë më shirë shmit më shirë plotit O ju që keni besuar Mos nëzitoni para urdrit të Allahut Dhe të dërguarit të ti Dhe kjeni frik Allahun Vërtet Allahut dëgjon Gjithë shka dhe është i gjithë dishëm O ju që keni besuar Mos e ngrini zërin tua i mbi zërin e profetit Dhe mos i flisni ati me zëtë të lartë Si gjbëni me njëri tjetrin Në mënyrë që të mos ju humbin veprat tuaja Pa ndjer ju fare Vërtet ata që ulin zërin në prani të të dërguarit të Allahut Janë njerëzit zemrat e të cilëve Allahu i ka kalitur për besim e për kushtim, për ata ka falje dhe shpërblim të madhë. Vërtet ata që të thërasin ty o Muhammed me zëtë lartë, nga jashtë dhomave të tua, shumica e tyre nuk marrin veshë, e si kur të duronin derisa ti të dilje jashtë të kata, do të ishte më mirë për ata, por Allahu është falës dhe më shiruës. O ju që keni besuar, nëse ndë një njeri i pandershëm ju siel ndë një lajmë, sigurohu një mirë në është i vërtet, për të mos i bërë dëm në kujtë pa dashje e të pendohen i pastaj për atë që keni bërë. Dhe ta dini se mi dishjush gjendet i dërguar i Allahut, si kur aj t'ju binde juve në shumë gjëra, ju do t'a kishit pësuar. Por Allahu ju a ka bërë të dashur besimin dhe ju a ka zbukuruar atë në zemrat tuaja, ashtu si që ju a ka bërë të urryer në mos besimin, shëthurjen dhe mos bindjen, pikërisht ata janë të ullzuarit drejt, me mirësin dhe hirin e Allahut Allahu është i gjithdishëm dhe i urtë. Nëse dy palë besimtarësh, bëjnë luftë midi styre, pajtojën i ata. Por, nëse njëra palë sulmon tjetërën, atëherë luftoni kunder sulmuesit, derisa të këthehet në urdrat e Allahut. E nëse këthehet, atëherë pajtojën i ata midi tyre, me drejtësi dhe pa anësi, Sepse Allahu i da ata që veprojnë me drejtësi Në të vërtet, besimtarët janë vëlezër Andaj pajtojni vëlezërit tua i midis tëre Dhe kieni frikë Allahun në mënyrë që ju të më shiroheni O ju që keni besuar As një burë për jush të mos talet me burat të tjerë se këta mund të jenë më të mirë se ai. Gjithashtu, as një grua të mos talët me gratë të tjera, se këto mund të jenë më të mira se ajo. Mos e në nëshmoni, dhe mos e që se njëri tjetrin me nofka të këqia. Sa e shumtuar, është të thiresh me emër të keqë pas pranimit të besimit. Ata që nuk pendohen, janë në vërtet keqëbërës. O ju që keni besuar, më njanoni shumë dyshime, se vërtet disa dyshime janë gjuna. Mose spiononi dhe mose përgojoni njëri tjetrin. Mos valë, dëshiron në dokush për jush, të haj mishin e vëllaj të vetë të vdekur, sigurisht që ju do të aureni këtë, kieni frikë Allahun, me të vërtetë, Allah është pranua si pendimit dhe më shirë plot. O njerës, në të vërtet, ne ju kryuam ju pre një mashkulli dhe një femre, dhe ju bëm popu e fise, për ta njohur njëri tjetrin. Më i nderuar i ju shtek Allahu, është ai që i friksohet më shumë ati. Vërtet, Allahu është i gjithdishëm dhe për atë asgjë nuk është efshet. Arabët e shkretë të tirës, deklarojnë, ne besojnë, thua ju, ju nuk keni besuar. Por më mirë, thoni, ne për ulemi, pasi besimi ende nuk ka hyrë si duhet në zemrat tuaja. E, nëse i bindeni Allahut dhe të dërguarit të ti, nuk do t'jo pakësohet asgjë prej veprave tuaja. Sigurisht, Allah është falës dhe më shirë plotë besimtar të vërtet janë vetëm ata që besojnë Allahun dhe të dërguarin e Tij dhe pastaj nuk dyshojnë por luftojnë në rrugën e Allahut me pasurinë dhe jetën e tyre. Këta janë besimtar të sinqert. Thuaju, vall, a do ta njoftoni Allahun për fen tuaj, ndërkohë që ai di gjithçka që përmbajnë qiejt dhe toka? Allahu është i dishëm për çdo gjë. Ata e quajnë si favor për ty që kanë pranuar islamin, thua ju. Mos e quajnë si favor për mua se keni pranuar islamin, për kundrazi Allahu ju ka dhuruar mirësi dhe ju ka udhëzuar në besim, nësa ajo që thoni është e vërtet. Allahu, i di fshehtësi të qjejve dhe të tokës, Allahu i sheh të gjitha ato që bëni ju.